Do të shkojmë Ardit Hoxhën në Selim Blu. Ardit, të përshëndes edhe një herë, apo jam me Eni Ferratin? Përshëndet e lirë. Po, Ardit, mbaroi mbledhja e kreut e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, çfarë prodhoi kjo mbledhje? Kur pritet që të nisë marshimi, pra dalja nga godina e Partisë Demokratike drejt kryeministrisë? Cilat janë detajet që ke mundur të mësosh së fundmi? Po, në fakt, Ilir, mbledhja që kemi raportuar vetëm pak më herët ka qenë një mbledhje e shkurtër, më tepër organizative, e disa prej drejtuesve të lartë të Partisë Demokratike, mes tyre kreu i grupit parlamentar Gazmend Bardhi, sekretari i përgjithshëm Flamur Nok, apo edhe nën kryetar dhe drejtues të tjerë politik të Partisë Demokratike, të cilët kanë diskutuar detajet e fundit të protestës sa i takon organizimit apo atë se çfarë do të ketë ndorë Partia Demokratike dhe strukturat e saj që do të jenë në terren, pasi duhet theksuar që disa herë drejtues të ndryshëm të Partisë Demokratike kanë nënvizuar faktin që kjo do të jetë një protest në të cilën timonin do e kenë qytetarët, pra kontrollin do e kenë ata, dhe mbetet për të parë se si do të përkthehet kjo në realitet nga momenti kur qytetarët do të fillojnë të grumbullohen këtu në selinë e Partisë Demokratike dhe më pas për të shpërndar fillimisht në bulevardin Dëshmorët të Kombit dhe më pas në lokacione të ndryshme të kryeqytetit, ku në fakt në këtë drejtim ka disa hipoteza dhe teori për atë se si mund të evoluojë protesta. Ka një variantë se mund të ndahen në grupe të ndryshme protestuesit për të bllokuar kryqëzime apo rrugë të ndryshme të rëndësishme të kryeqytetit, ndërsa një variant tjetër, në fakt që po fillon të artikulohet më së shumti gjatë orëve dhe minutave të fundit, ai për një lëvizje në grup të gjithë protestuesve, të cilët pasi do të grumbullohen në kryeministri, më pas do të spostohen drejt pikave të ndryshme të kryeqytetit, sigurisht pa lënë jashtë vëmendjes institucione të rëndësishme për te kryeministrisë, siç mund të jetë Parlamenti, Bashkia e Tiranës, Ministria e Brendshme apo të tjera institucione të cilat vazhdimisht në fakt kanë qenë në qendër të sulmeve dhe të vëmendjes gjatë protestës nga protestues të opozitës. Mbetet për të parë nëse protesta, ashtu sikurse në fakt kolegja Mema e theksoi përpara, do të eskalojë apo do të precipitojë në akte të dhunës apo do të ketë vetëm rezistencë nga qytetarët duke bllokuar për disa minuta apo për disa momente pikat kyçe, kryqëzimet e Tiranës, dhe nuk do të ketë, po themi, një kundërpërgjigje apo tentativa nga ana e policisë për të shpërndarë sa më shpejt këta protestues, apo do të lejohen që brenda orarit, nga ora 18 deri në orën 22, kur është kërkuar dhe leja për protest, të vijohet, pra të pranohet bllokimi i këtyre kryqëzimeve dhe pikave kyçe të qarkullimit të Tiranës. Vetëm pak minuta më parë, përpara se ne të nisim këtë komunikim të drejtpërdrejtë i lirë, brenda në selinë e Partisë Demokratike kanë mbërritur dhe dy prej drejtuesve kryesor, zoti Bardhi dhe zoti Noka, të cilët aktualisht ndodhen brenda selimit të tjerë drejtues dhe funksionarë të lartë të Partisë Demokratike, për të bërë ndoshta dhe rakordimet edhe ato, po themi, detajet e fundit përpara se të nisë protesta, ndërkohë që në selinë blu nuk e di nëse mund të na ndihmojë operatori, edhe pse është pak e vështirë në fakt për shkak të pozicionimit të kamerave dhe të televizioneve të tjera, për të bërë ndoshta një pasqyrim të gjendjes dhe situatës se si është aktualisht në selinë e Partisë Demokratike, ku ende nuk ka një pranë të shtuar të qytetarëve, militantëve demokratë, të cilët për shkak edhe të orarit në fakt ende nuk janë të shumtë në oborrin e Partisë Demokratike, por sigurisht kjo panoramë që ne jemi duke përcjellë në këtë moment do të ndryshojë krejtësisht brenda pak minutave, ku pritet që të mbërrijë një numër i konsiderueshëm i tyre nga rrethet, por edhe nga vetë qyteti i Tiranës. Po, Ardit, faleminderit shumë për momentin.